1-2 në favor të ekipit Lezhjan Bestidi është mbyllur sfida e luajtur në Bushatën mes Basanjës, Vendëse dhe Bestidis Mysafire. Me Edmond Dalipin, trajnerin e ekipit Lezhjan më njëherë pas ndeshjes. Profesor, ishte në avantazh që Basanja në pjesën e parë, por e përmbysi në pjesën e dytë. I kënaqur? Shko, në përgjithësi duke pa dhe si shka rezultati pjesës parë, në përgjithësi do më ndjem të pjesën e dytë luftuan edhe e këthyrë rezultatin e neshës dhe morëm atë që kërkonim nga këtë transfer. Tani duke parë dhe zhvillimet e fundit, ekipi Bestlidhjes, objektivi më minimal që ka për këtë sezon është të paktën të kapi peshën për në play-out, sepse duke parë edhe lojtarët janë shumë të rinë në moshë, nuk kanë i kështu dhe objektivi është parësor që këta lojtarë të rritjen dhe për vitin tjetër Bestlidhja të jetë një ndër ekipet kryesore për këtë si nuk këtë vinë e parë. Duke qëndruar sërish tek ndeshja me pjesën e parë avantazh të Bushatasve, ndjet vetë ndoshta të lëkundur për të larguar pa pikë nga Bushati? Shiko, në futboll ndodh diçka, duke parë edhe gjendjen e fushës, domethënë do të thosha në pjesën e parë edhe lojtarët nuk ishin shumë të duke marrë shkas edhe te goli që pësuam, domethënë ishte gol pothuajse i dhuruar nga ana jonë edhe pjesën e dytë, pastaj duke parë që nuk ishim çfarë humbshim, ndryshum edhe pak taktikën e lojës. Nga 4-4-2 kalova në 5-4-3 edhe si rezultati kësaj edhe i trysnisën e i pojmë ekipi kundërshtar arritën të shnonin 2 gola dhe me fitu ndeshjen. Mendoni që rezultati i drejtë i ndeshjes? Po. Domethënë normale edhe Basania kishte ato rastet e veta, është ekip simpatik, ekip për të përgëzuar, sepse edhe këta djem të rinj, por në fundit këtu fitoj edhe pak pjekuria e ekipit Lezhjan, duke ditur se kishte edhe lojtarë më i përvojë në ekip, krahasi këtyre djemve të ekipit të Basanisë. Profesor, Bestidhja një ekip i traditës, në kohën tuaj kur keni luajtur futboll, ka qenë deri në nivelet e Superligës, por ka disa vite që noton në urat e turbullta, sërish edhe këtë sezon rrezikon edhe play-offin. Është mos e vërtet, në radhë parë nuk i takon ekipit Bestlidhjes që të jetë në këtë lloj kategorie, sepse siç e thatë dhe ju, është ekip që ka milituar denjësisht në superior dhe kanë dalë emra të shuar të futbollit shqiptar. Por unë do të quaj sepse normale gjithë to ekipet vjet për shembull ekipi Bestlidhjes e ka humbë në minutë fundit, ka humbë ngjitjen për në kategorinë e parë. Por duhet edhe një mbështetje nga ana, sepse tek ekipi Bestlidhjes është i vetmi presidenti Gjok Noga që atje dhe nuk ka as ndihmëse më të vogël as nga bashkia, shumë edhe në futbolli do dhe që kanë financiare, sepse është baza dhe është kryesore për të afruar lojtarë më cilësorë, lojtarë që kanë kualitet edhe për të gjithë Bestlidhjen atje ku ajo e meriton. Rivaliteti duket shumë i fortë me ekipin Koplikas Veneqiu, i cili sot ka fituar brenda me luftetarin dhe ka mbajtur pozitët e peshës parë. Ne do t'i bëjmë zbjetin gjitha neshje që kanë dalë, pastaj në fund ai që do ta meritojë, ai do të kapi dhe play-offin. Dhe sfundi në aspektin personal, profesor, një ish futbollist i njohur, keni luajtur edhe me vllazërinë e Shkodrës, për vitesh edhe në postin e trajnerit. Një përvojë e re ky bashkëpunimi me Bestlidhjen? Faktikisht me Bestlidhjen është hera e parë që unë drejtoj Bestlidhjen, sepse kam atje, por i jap vërtet e quaj hero presidentin e Bestlidhjes, sepse ka 15 vjet që kontribon edhe hedh lekun e djersës, lekun e gjakut, edhe nuk ka asnjë lloj ndihmëse financiare nga klubi. Edhe që të ngrihet sporti në përgjithësi, duhet ana financiare është bazë. Duhet të dalë ligji për sportin që edhe lojtarët, edhe trajnerët, edhe presidentët të jenë më serioz dhe më kompakt në punën e tyre. Edmond Dalipi, urime për fitoren në transfer të Basanjën dhe suksese në karrierën. Faleminderit i dashur.